Ministri i Ukrainës i mbrojtjes, Oleksiy Reznikov, ka thënë se Rusia po përgatit një ofensiv të madhe dhe paralajmëruar se ajo mund të filloj me 24 shkurt. A i tha se Moska kishte grumbulluar rreth 500.000 trupa dhe se mund të tentoj të provoj diçka për të shënuar përvjetorin e pushtimit që nisi në shkurtin e vitit kaluar. Javën e kaluar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania kanë bërë të ditur se do të dërgojnë tanket Abrams dhe Leopard në Ukrainë. Ukraina nga ana tjetër ka thënë se këto tanke do ta ndihmojnë që të përballen ndonjë ofensivë potenciale të Rusisë në pranverë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se shteti i tij do t'i duhet të paktën 300 tanke Leopard për të mposhtur Rusinë. Kryeministri britanik Rishi Sunak ka thënë se do të dërgojnë në Ukrainë 14 tanke Challenger 2, modelin më modern të tankeve në ushtrim britanike. Rusia që ka nisur pushtimin e Ukrainës me 24 shkurt 2022 ka më shumë tanke se Ukraina, por modelet që Moska ka janë shumë më inferiore krahasuar me tanket perëndimore.